Njënjësi e posaçme e policisë rrugore do të monitorojë çdo ditë akset kryesore të vendit. Ajo do të varet drejt për drejt nga drejtoria e përgjithshme e policisë së shtetit dhe qëllimi është në dëshkimi i shkeljeve të rregullave të qarkullimit rrugor, atje ku strukturat lokale kanë vështirësi për arsye njohje e familiariteti. Kjo njësi operacionale do të ketë në përbërje 30 efektiv të përzgjedhur, të cilët do të hetojnë aksidentet e rënda dhe do të kenë atribute për të zhvilluar operacione blitz në të gjithë vendin. Po ashtu në fokus do të jetë goditja shkeljeve të rënda, si dhe drejtimi i mjetit nën efektin e alkoolit, te i kalimet të shpejtësisë dhe parakalimet e gabuara në akset kryesore. Kjo njësi që hullhiqet nga drejtori i policisë rrugore do të ofrojë trajnim të pjesës tjetër të policisë rrugore. Çdo dalje në terren shoqërohet nga një specialist i drejtorisë së policisë rrugore. Gjatë ditës së njëjtë, njësia operacionale për sigurinë rrugore ushtroi kontroll në rrugën e Kombit, nga tuneli Kalimash deri në Murin, u konstatuan shumë shkelje, të cilat janë faktori kryesor për ndodhjen e aksidenteve rrugore. Pajisja me radar të fjalës së fundit bëri të mundur konstatimet të tejkalimit të shpejtësisë në kufit 130 deri në 170 km në orë, disa herë më të larta se sa normat e lejuara. Për këto u pezulluan plot 98 patenta, nga të cilat 63 u përkasin shtetasve të huaj. Njësia operacionale për sigurinë rrugore gjatë kësaj jave ka operuar në disa rrethe të vendit, ku në total janë pezulluar 254 leje drejtimi për tejkalim të normave të lejuara të shpejtësisë. Kontrollet do të jenë të vazhdueshme dhe njësia do të spostohet në vende të ndryshme, përfshirë edhe qytetin e Shkodrës.